Kostoja e zgjedhjeve lokale të 14 maj do t'jetë 2.3 miliard lek, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkon një fond shtesë prej 3 miliard lekësh që të votohet elektronikisht edhe në 6 bashki të tjera të mëdha për Tejvorës. Gjatë një konference me gazetarët, kryekomisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi deklaroi se për këtë duhet të arrihet një dakordsi mes partive politike. Në 6 bashki kemi menduar që mund të zhvilloj kryesisht në bashki të mëdha nëse nuk gaboj Tirana, Durrësi, Vlora, Elbasani, Korça, Shkodra dhe Fieri. Dhe nëse partit politike bjen të gjitha dakord, dhe nëse janë parat, nëse dikush do të thoshte, shiko, ne si parti politike jemi të interesuar të zhvillojmë procesin e votimit elektronik në 1, 2, 3, 4, apo 5, 6 bashki, kosto shkon rreth tek 3 miliard lek. Celibashi dha informacione dhe lidhur me mbarvajtjen e procesit elektoral për fushatën zgjedhore dhe afatet përfundimtare të regjistrimit të kandidatëve. Në 6 mars 2023 përfundon afati për paraqitjen e kërkesave për regjistrimin e partive politike. 15 mars 2023 përfundon afati për paraqitjen e kërkesave për regjistrimin e koalicioneve dhe në 9 prill 2023 shpatet lista përfundimtare e zgjedhjeve. 14 prill fillon fushata zgjedhore. Rekomandimet e Celibashit ndaj Komisionit për Reformën Zgjedhore lidhur me ndryshimet e nevojshme në kuadrin ligjor nuk janë marrë parasysh nga antarët e këtij komisioni. Kreu i KQZ-s theksoi se vullneti politik ka munguar. Me ç'i duket nuk e kanë konsideruar, sepse përndryshe do të kishim një fillim ose një iniciativë të çdo njërit prej atyre antarëve. Çfarë ne kemi propozuar? Themi se është e mundur që edhe në kohën që ka mbetur, janë të dobishme për të bërë ato ndryshime dhe nuk është se impaktojnë negativisht në procesin zgjedhor. Celibashi ju përgjigje dhe interesimit të gazetarve se kënje kryetar të Partisë Demokratike për të regjistruar në zgjedhje. Se si do tjetë situata me regjistrimin e çdo subjekti zgjedhor, do ta themi në momentin kur do të paraqitet kërkesa. Në momentin që do ta kem dokumentacionin për katës, për kërkesën që lidhet për regjistrim, do ta keni edhe përgjigjen tek. Kreu i KQZ siguroi se lista e zgjedhësve nuk është prekur nga sulmet kibernetike.